السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Mesihu i premtuar alayhi salatu wassalam në një vjersht të tij thot: वक्त मसीहा न किसी और का वक्त मैं न आता तो कोई और ही आया होता. Do thot, ishte koha e Mesihut dhe jo e dikujt tjetër, po të mos vija unë do të vinte dikush tjetër. Koha kur ai erdhi për muslimanët e sinqert ishte një kohë jashtëzakonisht shqetësuese. Qindra mira musliman po bëheshin të krishterë. Dhe sipas thënies së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ishte tamam ajo kohë që besimi të kishte shkuar deri në yllin Thureia. Në përgjithësi, muslimanët nuk kishin as besim e as realitetin e Islamit. Ata që kishin dhimbje ndaj Islamit prisnin që të vinte Mesihu dhe ta kontrollonte dhe ta shpëtonte anijen varkën e Islamit. Njëri prej tyre ishte Sufi Ahmed Jan sahibi, që ishte njëri famadh dhe ishte shumë njëri i sinqert. Për shkak të sinqeritetit të tij njëherë mbreti i Xhamus e ftoi edhe i tha që të lutet për të. Por ai e refuzoi dhe tha se nëse doni të bëni lutje, duhet të vini ju tek unë. Kështu që shumë njerëz të mëdhenj ishin nxënës të tij. Sufi Ahmed Jan sahibi ka pasur lidhje shumë të sinqert me Hazrat Mesihun e premtuar alayhi salatu wassalam. Në atë kohë Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam ende nuk kishte bërë ndonjë deklarat. Dhe përpara deklaratës së tij ai ndroi jetë Sufi Ahmed Jan sahibi pra. Dhe në atë kohë duke parë situatën e Islamit dhe gjendjen e muslimanëve, ju drejtua Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam duke thënë që ne të sëmurët tek ti po shohim, ti bëhu Mesih për hir të Zotit. Ishin dy vargje të tij. Pra, që nga ajo kohë kur Mesihu premtuar alayhi salam nuk kishte bërë ndonjë deklarat, ai ndroi jetë dhe mirë po ai ishte i bindur se pikrisht ai ishte Mesih. Prandaj ai porositi fëmijët dhe nxënësit që kurdo që ta deklaroje Mirza Ghulam Ahmed sahibi për Mesihun, duhet ta pranoni atë. Kështu që njerëz të sinqert
e dinin që nëse varka e Islamit mund të shpëtonte nga dikush përmes ndihmës së Zotit, ai ishte pikërisht Hazrat Mirza Ghulam Ahmedi nga Kadiani, sepse ai pasi shkroi librin Berahin e Ahmedia, u ambylli gojen kundërshtarëve të Islamit. Ai la një literaturë kaq të fuqishme që në atë kohë që kundërshtarët e Islamit nuk kishin mundësi të jepnin përgjigje. Derisa ai nuk bëri ndonjë deklaratë me sy premtuar Islam, pra dietarët më në zë të Indis e përkrahnin. Por kur ai bëri deklaratën me urdhrin e Zotit Madhrishëm, po këta dietar për shkak të interesit të tyre u bën armiq. Dhe deri më sot po këta dietar interesgji janë të cilët e kundërshtojnë dhe edhe në zemrat e muslimanëve të thjesht krijojnë urrëtie ndaj tij dhe ndaj xhamatit të tij. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam në shumë libra, fjalime të tij dha argumente për vërtetësinë e tij dhe tregoi arsyen se pse ai erdhi dhe nevojën e kohës dhe gjithashtu shenjat që Zoti i Madhrishëm ka dhënë në mbështetjen e tij. Ata që ishin zemër pastër i kuptonin dhe i kuptuan. Mirë po ata që kanë pasur inat nuk e kuptuan dhe të tillët nuk po e kuptojnë edhe sot. Prandaj edhe sot në fjalët e Hazrat Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam do të paraqes disa argumente që ai ka dhënë në librat dhe fjalimet e tij, duke treguar se Islami ishte rrethuar nga bidatet dhe besimi nuk ishte më në atë gjendje që ka qenë në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe dietarët e deformuan dhe praktikisht muslimanët ishin larguar nga besimi dhe fetë e tjera, sidomos të krishterët, përftërinë të krishterë me një planifikim strategji të fortë e sulmonin Islamin dhe gjithashtu e gjithë kjo ishte parashikuar vetë nga Zoti i Madhrishëm dhe nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe po ashtu parashikimi flet edhe për ardhjen e një reformatori, një Imam Mehdiu, një shërbëtori të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Duke treguar pikërisht këtë gjë, ai thotë se tani nëse dikush le ta lë deklaratën time dhe të mendoj që nëse do të më kundërshtoj mua, ai duhet ta lër Islamin, ai duhet të lajë dorën nga Islami. Por sinqerisht ju them të vërtetën që sipas premtimeve të Kuranit famëlart, Zoti i Madhrishëm e mbrojti fenë e tij dhe profecia e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam u përmbush sepse në kohën e duhur, sipas premtimeve të Zotit, sipas parashikimeve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, Zoti e themeloi këtë xhamat dhe u provua që sadaqallahu wa rasuluhu, Allahu dhe i dërguari i tij kanë thënë të vërtetën. Të padrejt janë, i padrejt është ai që e kundërshton këtë gjë. Në vitin 1903, këtë gjë, pra Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam thotë që tani që kanë kaluar 22 vjet pas deklaratës sime dhe Zoti i Madhrishëm më shoqëroi me shenja, nëse unë jam gënjeshtar, përse Zoti më ka mbështetur? Dhe së dyti, vetë koha e kërkon
Dhe të gjithë po e pranojnë se në këtë kohë Mesihu duhet vinte. Prandaj kur ka nevojë, nëse unë nuk do të vija, duhet të vinte dikush tjetër, më paraqitni. Pra duhet të vinte një reformator për reformën e muslimanëve, sepse koha ka arritur, pra çrregullimi ka arritur në kulmin e saj e vet. Andaj nëse do të më gënjeni mua, ka vetëm dy situata. Ose duhet ta tregoni në një reformator tjetër, sepse koha e kërkon, ose përgënjeshtrojeni premtimet e Zotit të Madhërisëm. Sepse në një kohë të tillë kur Zoti kishte premtuar të dërgonte një reformator, pas ka dal i rrem. Mesihu premtuar Islam vazhdimisht tha që është koha kur besimi islami të mbrohe. Por disa njerëz thonë se jo, nuk ka nevojë për ndonjë mbrojtje qiellore. Ata e kanë shumë gabim. Sepse Mesihu premtuar Islam jep një shembull, thot se ai që mbjell një pemishte ose ngren një godin, a nuk dëshiron që të marrë edhe masat që prona e tij të jetë e mbrojtur edhe nga armiku? Njeriu çfarë nuk bën për të mbrojtur pemishten ose godinën, për të mbrojtur nga rufeja, vendosin tokëzime. Pra këto gjëra tregojnë që vetë në natyrën e njeriu të ekziston që ai të marr masat. Kështu që po Zoti i Madhërisëm a nuk do të merrte masa për fenë vet? Patjetër që ai do të merrte, edhe i ka marr. Sidomos në këtë kohë që është koha më trazuese, më duke më dërguar mua. Po mund të mohonit nëse situata nuk ishte e tillë, nëse koha nuk kërkonte në një reformator, mund të më mohonit. Edhe ju mund të kishit të drejtën. Por shikoni, miliona libra janë shkruar kundra islamit dhe fletushka janë pa fund, të panumërt, që për ditë dhe në mënyrë të përjavshme dhe përmuajshme krishterët i botojnë dhe i përhapin anën mban botës. Dhe nëse do të mbledhim vetëm sharjet që ata kanë drejtuar ndaj profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe ndaj bashkëshorteve të tij, edhe shumë pallate mund të mbushin. Nëse ato do të vendosin me radhë, do të bëhet një rrugë kilometrik. Shikoni Imaduddini ishte një musliman dietar i cili ishte vëri krishter. Thot disa të krishterë të sinqert kur e lexuan literaturën e Imaduddinit thonë se është shumë e rrezikshme. Pra në atë kohë botohej një gazetë Shamsul Haq nga Lucknow dhe disa njerëz kishin bërë review kritik pra ndaj shkrimeve të tij, duke thënë që nëse India do të ketë trazir ndonjëherë tjetër, atëherë do të ketë nga ky lloj shkrimi që Imaduddini shkruante kundër profetit dhe kundër islamit, sepse në këtë mënyrë shkruajnë ata që synojnë ta sulmojnë islamin. Edhe në një situatë të tillë thoni se çfarë ju bë islamit, çfarë dëmi ju bë islamit. Fjalë të tilla mund të thonë ata që nuk kanë asnjë farë lidhje me asnjë farë dhimbje ndaj islamit, ose që kanë lindur dhe kanë jetuar vetëm në për kasollet dhe nuk dinë fare se çfarë ndodh në botën e jashtme. Për njerëzit e tillë nuk duhet të shqetësohemi, por ata të cilët kanë dritën e besimit, që e duan islamin dhe që e dinë realitetin e sotëm, e pranojnë se kjo kohë kërkon një reformator të jashtëzakonshëm. Pastaj duke treguar shenjat për ardhjen e reformatori, Hazrat Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam thot që njëra prej shenjave të fuqishme është ajo që përmendet në surën An-Nur, ku Zoti i Madhërisëm ka premtuar kalifatin
duke thënë wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, që Allahu ka premtuar mes jush tyre që kanë besuar dhe bën vepra të mira, do të vendos kalifat ashtu siç ka vendosur kalifat në popullin e mëparshëm. Dhe kështu Allahu i Madhrishëm e ka përngjar Islamin me umetin e Musait alayhis salatu wassalam. Në një ajet tjetër thot inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula. Do të thënë ne ju kemi dërguar një të dërguar ashtu siç patëm dërguar faraonit një të dërguar. Dhe kështu Allahu i Madhrishëm tha që profeti sallallahu alaihi wasallam është i ngjashëm me Musain, edhe kjo përmendet edhe në Bibël, në librin Ligji për të rirë, sepse fjala është kama, do të thotë ashtu siç. Kjo tregon që seria e Muhamedit do të ishte krejtësisht e ngjashme me serinë e Musait alayhis salam. Kalifati i serisë së Musait alayhis salam vjen deri tek Isai alayhis salam, i cili ka ardhur 14 shekuj, në shekullin 14 pas Musait. Prandaj kjo ngjashmëri kërkon të paktën një gjë, që në shekullin 14 të serisë së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam të kishte një reformator që të ishte i ngjashëm me Isain alayhis salam. Kështu që nëse unë nuk do të paraqisja në një shembull tjetër, në një shenjë tjetër, vetëm kjo ngjashmëri kërkonte që në shekullin 14 të vinte një reformator i ngjashëm me Isain alayhis salam. Përndryshe, seria e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam do kishte mangësi, por Zoti i Madhrishëm jo vetëm që e mbështeti serinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, por provoi që i ngjashmi i Musait është më i madh se sa Musai alayhis salam, por edhe nga të gjithë profetët e tjerë. Kështu që ashtu siç Isai alayhis salam nuk kishte sjellë në një sheriat, por kishte ardhur për ta plotësuar Tevratin, në të njëjtën mënyrë edhe Mesihu i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk ka ardhur me një sheriat të ri, por ka ardhur për ta mbështetur Kur'anin famlart, edhe për ta plotësuar atë, edhe për ta plotësuar përhapjen e Kur'anit famlart. Pastaj për periudhën e përhapjes së Kur'anit famlart, Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam thot që duhet të dini që përhapja e besimit, në lidhje me përhapjen e besimit, duhet të dini që në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam besimi u përsos, feja u plotësua, dhe kjo gjë do kërkonte edhe përhapjen e besimit. Pra një fazë tjetër me profetin sallallahu alaihi wasallam thotë se do të ndodhin dy gjëra, përsosja e besimit dhe pastaj përhapja e besimit. Dhe plotësimi i besimit në të gjitha aspektet u bë me ardhjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe përhapja e besimit do të bëhe pikërisht me ardhjen e Mesihut të premtuar. Dhe ai nuk do ishte në një dikuj tjetër, por ishte pikërisht një ardhja e dytë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam përmes një shërbëtori të tij. Sepse në surën El-Juma Allahu i Madhrishëm thot wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, që ai do ta dërgonte profetin edhe tek të tjerët që ende nuk janë bashkuar. Ky ajet tregon që profeti sallallahu alaihi wasallam do kishte edhe një ardhje tjetër, e cila do ishte metaforike, që do të bëhe përmes një shërbëtori të tij, edhe koha e ardhjes së tij të dy do ishte pikërisht për hapja e besimit. Edhe është pikërisht kohë kur ne shikojmë që janë shpikur të gjitha mjetet që mund ta bëjnë këtë punë. Shtypshkronja u shpik, treni u shpik, dhe gazetat, librat janë përhapur, dhe të gjitha këto gjëra botën e kanë bërë në një qytet, e kanë mbledhur si një qytet të vetëm. E tani sidomos në këtë kohë, përmes rrjeteve sociale, përmes internetit, kjo gjë vijon të zhvillohet. Kështu që edhe këto përparime, në fakt Mesihu ibn Islam thot që janë përparime të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse këto do ta bëjnë pjesën e dytë të misionit të profetit sallallahu alaihi wasallam, e cila është përhapja e besimit. Pastaj duke treguar përsëri ngjashmërinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me Musain alayhis salam, thot që është njësoj sikur Isa alayhis salam kishte thënë se unë kam ardhur për ta plotësuar Tevratin, dhe një punë
e imja është që ta përhap besimin. Në kohën e Hazrat Isait a.s. kishin lindur shumë gjëma tek hebrejt. Të njëjta gjëma ekzistojnë sot tek muslimanët. Në përgjithësi, hebrejt ishin përkeqësuar, edhe historia na tregon që ata kishin braktisur porositë e Tevratit dhe në vend të Tevratit theksonin rrëfimet e Talmudit edhe të njerëzve të tjerë. E njëjta është gjendja e muslimanëve sot. E kanë braktisur Kuranin famlar edhe në vend të tij janë mbështetur tek disa transmetime pralla dhe fantazma. Thot, përveç kësaj është edhe një tjetër pikë që plotson ngjashmërinë. Cila është ajo? Thot Mesihu premtuar Islam, në kohën e Mesihut, pra në kohën e Isait a.s. Isai theksoi aspektin e virtyteve dhe theksoi që ai nuk kishte ardhur për të bërë luftë. E njëjta gjë do të bëhe edhe me Mesihun e premtuar a.s. që ai do të tregonte bukuritë e Islamit përmes argumenteve, përmes penës dhe do të alargonte akuzën që Islami gjoja se u përhap përmes shpatës. Kjo akuzë do të bëhe në kohën e Mesihut dhe përmes Mesihut kjo akuzë do të largohe. Kështu që do të thotë që Mesihu premtuar do të përhapte Islamin përmes mësimeve të Islamit dhe thot sepse ai, pra Mesihu premtuar, do ta tregonte botës Islamin përmes shenjave qiellore dhe nga ai do të provohe që sot Islami do të përhapet vetëm nga mësimet e tij ashtu siç është përhapur edhe në të kaluarën dhe sepse kjo është fe e gjallë të cilën Zoti e mbështet. Dhe pikërisht kjo ishte arsyeja që kur profeti sallallahu alaihi wasallam parashikoi ardhjen e Mesihut të premtuar, ai tha që yezaul harba, që ai do të ndal luftrat. Të gjitha këto dëshmi mblidhini dhe më thoni se a nuk ka nevojë që të vi në një burr prej qiellit? Kur u provua që në shekullin 14 duhet të vinte dikush, kush është ai? Dhe së dyti u provua që ngjashmëria e profetit sallallahu alaihi wasallam është me Musain alayhis salam, atëherë u provua që në shekullin 14 reformatori duhet të ishte i ngjashëm me Isain alayhis salam, sepse ne po kalojmë në nga shekulli 14. Pastaj thot, nëse ju do të më kundërshtoni, nëse ju do të më quani gënjeshtar, atëherë ju keni përgënjeshtruar të dërguarin e Allahut dhe Allahun. Thot, përgënjeshtrimi im nuk është përgënjeshtrim ndaj meje, por është ndaj Allahut dhe ndaj të dërguarit të tij, sepse ai që më quan gënjeshtar, përmes kësaj ai e quan gënjeshtar Allahun dhe të dërguarin e tij, sepse ai e shikon vetë se trazirat e brendshme e të jashtme kanë kaluar kulmin dhe Zoti i Madhërisëm, pavarësisht nga premtimi që unë e kam zbritur këtë dhikër dhe unë do ta mbroj këtë, nuk e ka zbatuar këtë premtim. Pavarësisht se beson se profeti Allahu i Madhërisëm ka premtuar që ai do të vendos kalifatin në serinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, siç ka vendosur në serinë e Musait alayhis salam, por sot nuk kemi, sipas tyre nuk e kemi këtë përmbushje. Kështu që sipas atyre që më përgënjeshtrojnë, duhet të mohojnë që edhe ajo që thot Zoti që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i ngjashëm me Musain alayhis salam është një ngjashmëri e rreme, sepse po të ishte e saktë në shekullin e 14 duhet të vinte Mesihu që të plotësohej ngjashmëria. Dhe po ashtu ata duhet ta përgënjeshtrojnë edhe ajetin e Kuranit famlar që thot wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, që tregon ardhjen e një reformatori i cili do të ishte i ngjashëm me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pra shërbëtori i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe një sër parashikimesh të tjera që ata duhet i përgënjeshtrojnë. Prandaj mendoni mirë, të më quani gënjeshtar nuk është kaq e lehtë.
unë nuk e them nga vetja, unë po betohem në emër të Zotit dhe ju them që ai që më braktis mua, ai që më quan gënjeshtar mua, jo thjesht me gojë, por qoftë ai me vepra e ka përgënjeshtruar Kur'anin edhe Zotin e Madhrishëm dhe të dërguarin e Allahu sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, ai që guxon të më quaj gënjeshtar, le të mendoj mirë, le të pyes zemrën e vet se kë po e përgënjeshtron. Pastaj duke sqaruar më mirë, përse përgënjeshtrimi ndaj tij bëhet përgënjeshtrimi ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam, ai thotë se pse do të ndodhte kjo? Sepse profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka premtuar që në krye të çdo shekulli do të ketë reformator, ky premtim do dal i rrem. Pastaj fjala e tij që imami do të jetë prej muslimanëve, do të jetë i rrem. Pastaj ngjashmëria e Musait dhe Isa e profetit sallallahu alaihi wasallam do të ishte e rreme. Trazirat që do të përhapeshin janë përhapur dhe nuk erdhi ilaçi, ky premtim do dalë i rrem. Tani më thoni, ata që ai më përgënjeshtrojnë mua, a nuk do ta përgënjeshtrojnë edhe profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Prandaj ju them të hapur që nuk është kaq e lehtë që të më përgënjeshtroni mua, të më quani qafir mua, përpara kësaj vetë do të bëheni qafir. Kur do të më quani mua të devijuar, përpara kësaj vetë do të cilësoheni të devijuar. Përpara se të më thoni se unë e kam hequr dorë nga Kurani, vetë do të hiqni dorë nga Kurani. Unë kam ardhur për ta mbështetur Kuranin. Unë kam ardhur në kohën e duhur. Unë nuk jam i devijuar, por jam i udhëzuar. Unë nuk jam qafir, por jam si ajo që thot Kurani, i pari nga besimtarët. Dhe gjithçka që them unë, më ka thënë Zoti i Madhrishëm, ai që beson në Zot, ai që beson Kuranin famlart dhe profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për të ky është argumenti i mjaftueshëm që të dëgjojë nga goja ime edhe të hesht, ndërsa ai që është inatçi s'mund të gjejë ndonjë rrugë tjetër përveç se të përgënjeshtrojë. Atë vetëm Zoti mund ta mësojë. Pastaj në një vend tjetër, duke treguar shenjat e ardhjes së Mesit premtuar, ai thotë që në të vërtetë edhe treni është një shenjë e ardhjes së Imam Mehdiut e Mesit premtuar Islam, sepse e përmend Kurani famlar që kur devet me barë 10 muaj që do të braktisen, thot që besimi duhet jetë me takva, nëse ata duhet të reflektojnë, do të kuptojnë që hadithi la yutrakun al-qulasu, që devet do të braktisen, do të thotë se do të zvendësohen me mjetet e tjera siç është treni. Edhe kjo profeci përmendet edhe në librat e tjerë që në kohën e Imam Mehdiut lëvizja do të bëhet e lirë edhe e lehtësuar. Ata që nuk e besojnë këtë profeci në këtë mënyrë e kanë për detyrë të tregojnë se në çfarë formë do të braktisen devet. E vërteta është që ka kaq shumë profeci dhe shenja që janë përmbushur, saqë njerëzit që na kundërshtuan e kanë harruar fare këtë temë. A nuk përmendet për eklipsin e diellit dhe të hënës, që nga krijimi i botës deri më sot nuk janë krijuar këto mjete të transportit. Këto tregojnë që Mesiu premtuar ka lindur. Nëse ata nuk më pranojnë, le të kërkojnë dikë tjetër dhe të më thonë se kush është ai, që ai, sepse janë përmbushur të gjitha shenjat. Pra Mesiu premtuar Islam thotë se nëse dëshironi të më analizoni, atëherë do të më analizoni në bazë të provave që analizohen profetet e tjerë, me sinqeritet të pastër dhe me takva. Njeriu duhet të shikojë shenjat, por nëse ai që dëshiron të këmbëngul dhe dëshiron të ketë inat, edhe Kurani nuk mund ta udhëzojë atë. Prandaj thot Mesiu premtuar Islam, edhe mua duhet të më provoni në bazë të asaj që provohen profetet.
unë nuk them nga vetja, unë deklaratën time e paraqes siç paraqesën deklaratë e profetet e mëparshëm. Atëherë pse edhe unë nuk duhet të provohem njësoj si ata që do të më dëgjojnë me sinqeritet, unë jam i bindur që do të përfitojnë. Kurse ata që këmbëngulin dhe kanë inat, fjalët e mia nuk u bëjnë dot asnjë dobi. Sepse shembulli i tyre është si i atij që është qorr nga një sy, që shikon një gjë, shikon dysh. Sado që t'i japësh se ato nuk janë dy, por është një, ai nuk e kupton. Thuhet se një njeri që ishte qorr nga një sy dhe që çdo gjë shikonte dysh, dhe ishte shërbëtor tek punonte tek njëri, edhe pronari i tha që ma sill pasqyrën. Ai u fut brenda dhe tha se që nga dy pasqyrë brenda, cilën ta sill? Ai tha se jo, nuk kanë dy aty, ka vetëm një, sille atë që është. Ai tha se po gënjej ty, unë kam parë dy. Pronari tha se mirë, thye njërën edhe sille tjetrën. Kur e thieu, atëherë kuptoi që faji ishte atij, që nuk shikonte dot një pasqyrë atje. E njëjta është, thot, shembulli i atyre që më kundërshtojnë verbazi. Si mund të udhëzohen? Kanë plot hadithe që vetë ata thonë se janë të dobta. Dhe ata nuk dinë se do vi një kohë kur njerëzit do të qeshin me këto hadithe të ashtu quajtura. Çdo kush ka të drejtë që të më kërkojë argumentin. Unë atij jap të njëjtin argument që jepnin profetet e mëparshëm, se cilat janë profecitë e mëparshme, cilat janë argumentet e logjikshme dhe cilat janë shenjat që Zoti më ka dhënë mua. Unë kam krijuar një hartë, një libër ku kam mbledhur mbi 150 shenja që janë përmbushur në vërtetësinë time, të cilat kanë dëshmuar miliona njerëz. Një njeri i sinqert nuk paraqet broçkulla. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kishte thënë se i premtuari do të vijë si gjykatës, sepse ai do të vinte në një kohë trazirash. Prandaj duhet ta pranoni fjalën e tij. Ata që më kundërshtojnë dhe le ta dinë se përfundimisht Zoti do të provojë vërtetësinë time me sulme shumë të fuqishme. Unë jam i bindur që po të trilloja qoftë një gjë në emër të Zotit, Zoti do të më shkatronte, por e gjithë ndërmarrja ime është ndërmarrja e Tij. Unë kam ardhur prej Tij. Përgënjështrimi im do të jetë përgënjështrimi i Atij. Prandaj ai vetë do të provojë vërtetësinë time. Hoxhallarët edhe në kohën e Mesihut premtuar Islam edhe sot këmbëngulin për të kundërshtuar Mesihun e premtuar Islam pa argumente. E njëjta është edhe sot gjendja e tyre. Duke sqaruar më shumë këtë, pra çështjen e shenjave, Hazrat Mesihu premtuar Islam thotë që se pari Kurani famlar ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam është i ngjashëm me Musain alayhis salam. Dhe kjo ngjashmëri pra kërkon, që e kam treguar edhe më përpara, që ashtu siç u vendos një lloj kalifati pas Musait alayhis salam, duhet të vendose edhe pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam deri në shekullin e 14. Nëse nuk ka ndonjë argument tjetër, mjafton vetëm ky argument që ajeti istikhlaf, pra i sures Nur, tregon që ky ummet do të ketë kalifat njësoj siç ka pasur Hazrat Musa alayhi salatu wasalam. Siç thot kama istakhlafa alladhina min qablikum, që ashtu siç kanë pasur kalifat përpara jush. Prandaj kjo profeci kërkon që ashtu siç seria e Musait alayhi salatu wasalam u përsos me Isain alayhi salatu wasalam në të njëjtën mënyrë, në një kohë të caktuar dhe në një rrethan në situatë të caktuar, edhe seria e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam do të kishte të tillë. E dyta, profeti sallallahu alaihi wasallam kishte thënë se Imam Mehdiu do të jetë imami prej jush. E treta,
profeti sallallahu alajhi wasallam kishte thënë se në krye të çdo shekulli do të jetë një reformator. Edhe ky shekull kërkonte reformatorin. Dhe reformatori çfarë bën? Rregullon gjendjen e ummetit dhe i largon trazirat. Prandaj trazirat që janë në këtë kohë, ajo është më shumë që vjen nga populli krishterë. Prandaj reformatori që do të vinte në këtë kohë duhet të ishte thyersi i kryqit. E pesta, sipas ngjashmërisë së serisë së Musait, Mesiu premtuar duhet të vinte në shekullin e 14, sepse edhe Isai ashtu kishte ardhur. E gjashta, shenjat që ishin të parashikuara për Mesiun e premtuar, shumë nga ato janë përmbushur, siç është eklipsi i diellit dhe i hënës që u bë 2 herë. Mbyllja e haxhit në një kohë të caktuar edhe u bë. Dalja e një ylli, shpikja e trenit, braktisja e deveve e tjera. E 7 edhe lutja e sures El-Fatiha tregon që i premtuari duhet të ishte nga ky umet. Kështu që jo 1 apo 2, qindra argumente tregojnë se i premtuari duhet të vinte brenda umetit musliman. Dhe unë tani do të them sipas shpalljes së Zotit që ai që duhet të vinte jam unë. Prova që është për çdo profet të mëparshëm është e hapur, le të më provoj kushdo qoftë. Unë kam shenjat me vete. Më vjen keq për ata kundërshtar që të cilët paraqisin shenjat përpara se unë të deklaroja, dhe kur janë përmbushur ato shenja, ata po thonë se ato shenja janë të dobta, hadithet janë të dobta. Për shembull, hadithi i eklipsit të diellit dhe i hënës e kërkonin të përmbushe, por kur u përmbush, tani po thonë se ai hadith është i rrem. Po pyetini ata se një gjë që e ka provuar vetë Zoti i Madhrishëm me dorën e tij, si mundet që ajo profeci të jetë e rreme, ai hadith të jetë i rrem? A kanë turp vallë këta njerëz që me një kundërshtim të tillë ata nuk po e kundërshtojnë Mesiun e premtuar, por të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam? Në mbështetjen time nuk kam një shenjë, por qindra. Mirë nëse e kundërshtojnë një, por çfarë do bëjmë me të tjerat? Me keqardhje, këta për të më kundërshtuar tentojnë të përgënjeshtrojnë profecinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sepse ndërkohë ne e paraqesim fuqimisht këtë profeci sepse është fjala e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kjo profeci ishte e tillë që hoxhallarët e mëparshëm e shkruanin me shkronja ari, por tani po thonë se janë fjalë të një gënjeshtari. Pra hadithologët kur analizojnë një hadith a thonë se nuk japin këtë kriter, por thonë se ndonjëri prej transmetuesve ka pasur kujtes të dobët, ose ka qenë gënjeshtar, ose kemi rezerva ndaj karakterit të tij. Por hadithologët kanë pranuar kriterin që një hadith sado i dobët të jetë, nëse profecia që përmendet në atë hadith përmbushet, atëherë kjo është dëshmia e mjaftueshme që ai hadith është i saktë. Prandaj edhe hadithi që thot për eklipsin e diellit dhe i hënës është i saktë, sepse u përmbush. Edhe u përmbush gjatë jetës sime. Prandaj Mesiu premtuar alayhi salatu wasalam thotë që njeriu kërkon shembull dhe logjika e njeriu pra kërkon shembull dhe argumente të logjikshme dhe edhe shenjat që janë përmbushur kanë argumente të logjikshme. Mbi të gjitha i premtuari duhet të kishte mbështetjen e Zotit. Nëse dikush ka dyshim, le të vi tek unë dhe le të më provojë në bazë të atyre provave që provohen profetët. Nëse unë jam gënjeshtar, unë do t'jam mbath, por nuk do të ndodhë kështu. Duke treguar një shpallje të tij thotë që 19 para
kësaj dite Zoti më kishte thënë që Zoti do të më ndihmojë yansarukallahu fi mawatin, do të thënë Zoti do të më ndihmojë në logje dhe në fushbeteja të shumta. Thot ashtu në të njëjtën mënyrë më provoni siç janë provuar profetët e mëparshëm dhe unë e them me bindje që unë do të dal nga zgjimtar. Ne shohim që Mesiu premtues sallallahu alaihi wasallam po fiton çdo fush beteje. Këto janë shenjat, reflektojini, lutjuni Zotit, ai është i plotfuqishëm që t'ju hap në një rrugë. Ai e mbështet vetëm të sinqertin dhe të vërtetin. Duke pra fjala ishte për hoxhallarët në takim dhe sahabët thanë se Hazur tani njerëzit kanë lënë temën e ardhjes së Isait alayhis salam. Mesiu ibn Islam tha se ata tani as nuk do t'ia përmendin emrin sepse kam ardhur dhe kështu që hoxhallarët kanë interesin e tyre për veten, ata tentojnë ta kundërshtojnë Mesiun e premtuar alayhis salam dhe jo vetëm vet, por inveshën dhe atij dhe xhamatit të tij fjalë të paqena, gënjeshtra dhe fusin urrëtie në zemrat e muslimanëve të thjesht ndaj xhamatit dhe për xhamatin dhe për Mesiun e premtuar islam, duke treguar se si mund ta gjeni të vërtetën. Hazrat Mesiu premtuar islam në një vend tjetër thotë: nëse e doni të vërtetën, atëherë në namazet tuaja lutuni Zotit tuaj që ai t'ju hap të vërtetën. Unë jam i bindur që nëse njeriu duke u çliruar nga këmbëngulja dhe inati përqendrohet pranë Zotit të Madhrishëm, nuk do të kalojnë 40 ditë që Zoti do t'ia tregojë të vërtetën. Por ka shumë pak që e kalojnë, pra i kërkojnë Zotit me të gjitha kushtet. Nëse nga insistimi dhe nga inati më kundërshtojnë, e humbin besimin, kur nuk kanë besim tek veliun, tek veliu. Veliu është qelsi i profetësisë, edhe e kundërshtojnë edhe profetin. Edhe nga kundërshtimi i profetit kundërshtohet Allahu i Madhrishëm dhe në këtë mënyrë u hiqet besimi tërësisht. Allahu u dhënë të mendje muslimanëve që ata të mos vinë në fjalët e hoxhallarëve, por të përdorin mendjen e tyre edhe duke të qenë të sinqert, të kërkojnë ndihmë Allahut të Madhrishëm. Allahu hap të zemrat dhe i boft të pranojnë Mesiun e premtuar alayhis salam në mënyrë që dalin nga ajo situatë që gjenden sot, e situatë shumë e rrezikshme, nuk po i gjen asnjë rrugdalje. Në Pakistan po krijohen organizata të reja, tani organizata më e re që në emrin Labbaik ya Rasulullah, Labbaik, pra i përgjigjem o i dërguari i Allahut. E kanë rrethuar Islamabadin, e kanë rrethuar edhe qytete tjera, ka dalë edhe një organizatë tjetër me të njëjtin emër që po bëjnë qytet rrethime dhe shteti dhe ushtria nuk po bën dot asnjë gjë kundër tyre. Kështu që ne ta duhet të dinë që Labbaik ya Rasulullah jemi ne që e themi, të cilët i jemi përgjigjur thirrjes së profetit sallallahu alaihi wasallam, në cilën ai kishte thënë se kur të vijë Mesiu i im, duhet ta pranoni dhe duhet t'ia dërgoni selamin atij. Kjo është rruga e vërtetë për t'i thënë se i përgjigjem thirrjes së profetit. Zoti bëft që njerëzit ta kuptojnë këtë gjë dhe të mos merreni vetëm me slogane boshe. Allahu bëft që edhe në Pakistan, edhe në vende tjera islamike, muslimanët të shpëtojnë nga rreziku, sepse situata siç po bëhet sot edhe që po bëhet kundër botës islame është shumë e frikshme. Nëse këta nuk do ta kuptojnë sot, do të pendohen më vonë. Zoti i mëshiroft.
الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر